Përshëndetje, student Unioni Pavarore Studentëve të Kosovës, mirë se vini në Oksigjen, mirë se vini në Klan Kosova, letë fitoj më i mirë, letë fitoj Kosova. Pyetja parë është, se më kujtu Gjakova, shkaboni Barcelona për mimozën, hajde. Student, faleminderit, edhe në ka dytë, ku jeni Oksigjen. Ti falendrojmë sponsorët pas e thirë musafirin. Bini që prodhon dyrë drejtare kuzhina dhe mobilit kualitetit evropian, që nga vitin 1989, e sot është lider, edhe në Kosovë, edhe në Evropë. Faleminderit Bini, që të fara troji jënë nga bujqit e Kosovës, prodhemi joni, Shqip, farat kunglit, qërune hazër, i kom kalzu javët e kaluara, për prostata, ku ta di unë atje, për gjithë shka, më sot, të të brejlber, edhe në shtatë zani, që tu, për gjithë shka, është prodhim Shqip, 112 markete e bëtësone për botë, është në Kosovë, po që po dhe në Unionin Evropian, Shqip. Faleminderit, troji, dhe, a, gjatë ma shatë kalli Leonora, ja, halo, jo marë princina, hasi më bodhë unë për kalli. Princ, klasik, 3-1, faleminderit, Princ Cafe, love, e, tash, edhe pak se musafiri s'ka faj që u vanus është i madhë. Ue, shumë i madhë. Në të gjitha drejtimet shumë i madhë. E ju këngëtar që kini lypë muzik, kom i ungi muzik. Mas ne aty do këngëtar mas ma bën një ciu, ku t'ju bi që t'ash kitë njëri në madhë. Apo ju kujtojtë që kja fraze famshme në parlamentin e Kosovës? Kom i ungi muzik. Kam i ungi muzikë, mësë më aboni ciu, mësë në e ju, si do mësë ju talavagji. E di që së pëmë kuptoni shka për thëmë, për gjonin e shokë që ju përkëthen. Mëse prishni muziken Shqipe. Për di që së jonin për Shqiptari, se sjeni që asi, po muziken Shqipe runi si sytë, e di që sheni thamon shka duhet. Mbre, hedepsyza. Masa nej, jo atë vinë emisionin e kështë përdu me kënu kongë, Shqipnis mes me mush për la, zëpën të mush për la. Jo, mush për la duhet në qëtër vanë, në qëtër situatë, në tjera rafana, e tjera tjera. Publiki dashur, këj musafiri shumë kualitativ sonte, vjen nga një familje, e, shtu ma barburë që të kamerë se kretë njerëzët e më shrojnë shapë përbëj, zënë mi shti. Masë njerëzët jenë duke shikuar televizionin. O, kamermani, po thonë, dash me fol, mes dash. Më thonë, shikus të ndërojë ju që së mund më adoroni këtë ftyrë dhe s'keni faj, ju kuptoj, kjo është ftyrë mesjetare, vitet 1400, fajt i ka kamermani që më ka fru kamerë në këtu, unë s'kam shka me bo, dhe mu largu kjo apet për mjek, që këshur. Që. Musafiri që vjen nga një familje, me tradit familje bujarë dhe me muzikë. Dhe më thonë, edhe bujari kanë shumë, edhe muzikë, pu mbjerë është një këngëtari madhe, është djali mirë. Mirë po, mas i uvanuaj se i ka 200 kusur kile, du më thonë, me traktore kanë pru prej Gjakovës, dhe traktore ishë prish, se u thuj, se është parapane për njërës normal, edhe tash është të hetë kom, unë për shkëpje marë, e bendin tonë të dashër e lusim që publiku në salë me smilon më mërzit edhe juve në përshëtëpia, dhe e që kemi marë atje në koridor, edhe të ishojmë të koridorët të bukrat të Klan Kosovës. Shkova, bendin e 2-3. Kadaş.
Bia pokój. Qështë hejbo në gjomës? Pisa diave sa të të prita thyne. Edi Furra. E më kara me shty elefanda në gjungël, ky ko ka i shortun me kalit nilit bëca. Falë disha desa Gjefri Marja. Bërse ma e mi e shahim më në lodhësha. Pa në i keq kuptim, se edhe në Amerikë do parti thirin elefantët. Elefant kuptimin përdohet për njerëzit e fuqishëm, të kisha qyt elefandi e stradës. Që të vynë huma edhe veshë që kujkom. A dhe mu për më pëlqenë. Saran të një ditë më nëzisi e ku më shtypu ti ma i romë. Po, a? Se zveske. Ka gabu që se ka shtu fuqit. Vishë këta më resë telegrafshë të. Në ju shtirë, Edi, se... Vishë kujto që jenë shpitone me qatë bujari që farë keni familja juj. Që ashtu vazhdo. Vjenë për i na familjes bujare. Ka pasë vajgjën Talip Furra. Me siguri, babat edhe gjyshat tuj s'kanë pasë qare papin kafet Talip Furrës. Këtë Kosovë është ku aty, këtë Shqiptaria. O, që ashtu? Që ashtu të fix. Hadi pak temë relaxedi se në knoqe. Pi, pi, pakuj. Relaxedi. A jetu pagu të atimin brehë dëpsëz. Desim, edhe pse me shtetësi, jam edhe i takoj shtetit amë, shtetit shqiptarë. Unë prapë se prapë shtu im le, shtu kontribuj, edhe sigurisht e paguj. Bravo, a di që plot kolektu si paguj në ikin këti shteti? Po, po. Fa mëndimi ki për ata që ikin? Ja, nuk është në regull. Mëndimi i moshe duhet, sepse shteti është vërtet që mbahet prej nesh edhe prej gjitha ata që jetojnë këtu, duhet me kontribu. Bravo, edhe me su dërza. Jo, që nga viti 2002, kur mu ka bofte sa parë, për administratës statimorët Kosovës në Gjako, unë i këmë përgjesh me njëherë, edhe ju më shkujmë konsultu se shka duhet me bo, se normal nuk këmë pas një huri, e më kanë të regu, ju më shkuj, këmë regjistru firmën e gjitha dhe që nga viti 2000 jam ta tim pagus i regull. Bravo, Edi. Po, bravo. Kjo po. Kjo po. Edhe, Edi, sonte prema kime naknu disa kong, një dy me bend po, karakteristika është se me Ilberin, kur bisedun për muzikë, thash lidhu me Ilberin Edin, edhe, ja ka qukja 30 kongë, une është pi të rralve që i ka kushturën si një 3 dit e 3 nat për dit ka shkruat, a dojmë i fol për qëta, për ki qef, bit nuk ta, anë e tek nëj. Dhe Ilberi tha... Niveli i emisionit më ka detyru. Faleminderit Edi për respektin. Dhe... Ilberi, shef i unë, pra mëndoni, i Drenicës edhe shef. O, rasti i parë. Ska shef, a ka ne kush shef që i Drenicës, jo. Rasti i parë. Edhe ti, shef. E ideja Ilberi të këtë, tha që Edi tha, vjen për Gjakovës, ka me këtë nuk kong Gjakovës. E masën tavolin, shka folni tek, folni në stjaunin. Edi, a pa të shtimi zgjatë kong për sonte? Jo, se unë e bona një bagasht kongve që i adhërova. Ilberit, bëse që... A, për që është ka dole, jo, po, a për kështë për të apru orkestrën që tu se dhe që kënë të atje? Pikë është fillimisht pasat, këndojmë, Leon, që një përshëndetit veçan, të apërë për bendën e mërkullushën, silt gjithë muziken e mirë fillt, shqiptarë anën banë trevave, të apërë mënyrë ma profesionale. Okej, sa është të thonë në muqu me kënu me njëherë, masi që thapë. Hajde komend të jëtë se muzikanta ty të lafdojnë shumë, ata që dijim. Hajde komend të jëtë për bendin tonë tash folën për gjithësi, në ato a dijim, në mitë gjitha jenë djemë dhe qikat mira, edhe Saranda... Ska diskotim. Saranda o martu tash. Sku ka mo qike mirë, po është duse e mirë. Nusin. Hajde... Të o martu dhe mëri herë, a për ata që jenë kysh me vënjesë edhe herë do mu martu, a? Do më thonë shikustë. Hajde, Edi, pëse të lojnë për shtypje bendi oksigen? E më lojnë për shtypje se janë shumë profesionalista,
në aspektin e muzikës, profesionit që këta bojnë. Mi himi përmend me emrën... A kanë ullë krytë se në tonë të marshëm, a kanë ullë krytë këtë i lavdo? Jo, s'kam se mi ullë krytë se... Jo, në për modestis për foli. Mështë i përmendi me emra se gjithi ka miqë, po unë i qmoj edhe i vlerësoj edhe u pa gjatë përgatit jesë për shemëll. Okej. E pava që kam folë një profesionale. A, mi heshtis... E, ta bojmë që ashtu... Jo, jo, që kjo qështu tak, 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 unë vetë që pava që gjithë ka unë dërtu njën më të bukër. A ki mundi sigur që ta shkur që është me kënu? Shumë. Është një karakteristikë tjetër e Edit që kur ndarësëm nuk shkon veç me sindë. Pse? E jo, nuk e preferoj, sepse nuk mundëm, nuk ka mundësi. Shka do më konë, sinti, respekt për gjithë që... Asi po sintin e shof veç si pjesë shtesë në orkestër. Jo më ta kry punën e gjithë. Jo, pse këta 6 vetë këtu, për të mishtit 6 në sintë, nuk i zemë besim. Po. Nuk bënë. Gjemili vetëm si t'hinë sintë, të kry, lemo. Hajdara, Edi, kjo është... Gjithë ka natural, është e bukër. Është bukër shumë, do më thonë, i pibjen që si ki dhe synin e unë ti për me marë pare veç për veti. Po mi shpërndanë 6-7 vema. Po, arti muzika e ka besim, po nuk e knaqe vetë vetën, nuk mundësh me knaqe kërkon. Unë e ka rrasës si ndodhë gjdo kuj, o shumë e vërtetë e punë, e ka rrasës që për shema shkon ahengu shumë bukër, po nështa mu nuk e mdo këtë shumë bukër, vinë tonë, falim ndetë e sanë, po unë e kom një brengë, nuk jom i knaqen. Se gjithë e kom në kry që, po se knaqe vetë vetë, nuk mundësh me knaqe kërkon. Po pra, du të më shpënda prej dashnis e derit e puna e jo veç për veti, se nga ka i kjo sindrom, shumë i keqë në Kosovë, veç për veti. Gjdo ndomje është shumëzim, Edi. Mi përkëthuj matematikisht, pjestimi është shumëzim. Në më thonë, shpërndani, që api u koma të në Facebook, share. Shpërndani se do të fitoni. 5 veti kom në orkester. Bravo, Edi. 5 veti kom në orkester. Qëtë kush ka mëndu që unë do të mëngoj, unë e kom shtu dhe një perkusionist. Faktikisht 6 i kom orkestra. Me gjithë ty 26, që tonë pisa. Me pishpirika, pa pishpirika. Me dy pishpirika. Edi Furra, një këngë të Avrimulës. Hajde, Edi, si shpjetove. Yeah.
Jo thash se kom një ungime, se më bën një ciu, ciu, ciu atje, urdhë. A për më një bën? Hata të mirë, e kem su rrugën tash. Të posh zeki, vishër shou. Ke marrë qëto se si dijet. Të lumë goja, bre babë. Falem deret. Edi, a kom kështire kja? Po, po. Se ka... Ka thymit vokalit, ka pjesë në alta, ka të mesme, ka të poshta. Edi nga... Je marakli, edhe astritin për asëniva të thonë, nuk je vishë kongëtar, po je muzicien. Qa ka dosh me thonë astriti se unë s'pi marrë vesh? Po, astriti, mas pari unë e falendoj profesor astritin për këto fjalë. Nështë edhe i duke se më ka mikë. Mirë, po astriti ka dosh me thonë, sepse unë kam një uri edhe me muziken, me instrumentet. Shumë. I din mirat dhe instrumenteve. Po, po. Po. Shka i ka fletë bre? Po. E di unë e vishë përbona artistë, shka i ka fletë bre? Po, këto, do më thonë prej dëshirës teme, nuk kam do një shkollë të përfundun. Po? Po, prej dëshirës teme. I kam shumicin instrumentave, i kam në shpi. Ti kështë edhe ato tradicionale, dhe më pëlqenë, edhe me tel që në përdorë për para, që kanë bo muziken. Okej, okay, ani nasonte, unë të këmë thonë mi marë udin, apo lauden po. Me veti, mje po, lukdojmë me të leonë vetën, po edhe astritin dojmë i thirë, qëto, unë mi arshu vendin astritit, ju me na folë pak për udin, ha astrit, me na folë pak për udin, dhe me ekzekutu dishka ju dhe bashkë. A bon? Bon me kënesi dhe do të bëmë. Qësonte, do bëmi bo kryesisht muzikor, ma vonë dojmë me folë me edin edhe për historit, po më vejnë një kush, shumë mirë. Cili është e kusht? Kushti është që ai mjëra kesh për medalë dhe unë mirë. Ja, bjeri ti mirë me se le astritin mu do kesh. Bjeri dhe ti mirë, afrojo astritit. Astrit, a ki si gjem në pak? Më ngrej këta? Po për ngrej. Me gjithë që ta, hajde se një mëngësu me shty sonte. Hajde se me shty... Ka dalë astrit? Që shtash ma? Edhe karikën e bordë. Që asit apet mërinë si gjimi? Mirë është. Bravo. Spatëm Tarnakop se ta kësha qelë që të kanolin. Ullo të ullë, e? Jo, lutëm. Jo, ju lutëm, astrit. Mu më vinë qaj e vogla. Apo, po? Ta bjen një rani. Fanderi, që? Merë edhe ti ato mandolinën tome, edi. Po. Që ta shta bjo, rrët e ti, detë që është marë në emisioni, rrët që të. Urna, astrit. Apo, ma e pëshat mandolinë. Ku ka mandolinën? Si udrësh, qaj apo mandolinën, i thëmë puna emisionit. Bravo. Në drisë. Ta kanë bogati këta që. Urna, edi. Astrit i... Urna, bapë. Ajë, ta shpush me ditë i shka. Ha. Qarë, a e njësaj më pa? Më pa? Ja, s'jo njësaj. Pse? Se kjo ma zdiqysh, kjo trupin ma të mirë, kjo ma zoj, ma... Jo, ati pëse përthëm për para. Qërë për mrapa, këthe për mrapa. A, kjo me djetë. Pse? Pse kjo kështu? Hajde i shala, me një qift e litë vogën. Jo, kësa e ku mhe, ku ne ku marë këtu. A, po, te ki pështrat me barë. A si të do bëna folë pak fjallë për Udin ose Edi? Nisja, prof. Jo, profesori. Hajde, prof. Pak fjallë edhe t'ju njim shabë në boni. Astrit, a dhënë piano? Kur dhënë? Piano, a dhënë rësisht? Oshtë, bon, kjo, si piano, është është... Okri. Kështu. Oshtë i njëtës familje, oshtë ut, mirë po, oshtë ut elektroakustik. Do të të oshtë ut, nëse e shumë në aspektin e avancimit, është me në kohën e teknologjisë, dhe të thëtë, kjo është ut tradicional, ut akustik. Ashtu që është tamam udi. Po? Nërsa, a ju të është dëvdojnë ma modern, ku i është vu një ekualizer, si shpeshini aty, qashtu, edhe peshini është vu pak me kalimin e kohës, është ma i përshtatshëm për interpretim, se kjo është pak ma... Po, Stan, kjo është tamon për ty? Kjo është tamon për mu. Qashtu? Kjo, jo, kjo, dhe me thonë, është ma zëshme, po faktikisht jetë në gjyrën ma original, qa dhe me thonë... E, edhe ku imë su t'i mira? Vetë për vesë. Vesh prej Marokut, a? Me të thonë drejtën pikat shkur, ta isha me një studio duke e inqizu një kongë dhe pavë, aty e morra kështu të përqef për herë të parë. Edhe lujta dishka me një herë një kongë të bukër, edhe aj që ishte duke me inqizu, këthy tha, din mjëra idea, ta shjo për herë të parë për marë ndurë, tha, për herë të parë i të jërat po, edhe ma fali. A po? Po, kom atë në shpia të prej Marokët pak këtu shtu. A sveta është afsi kjo e një këntare me ditë mjëra kret instrumenteve? Aftësi e rollë. A është e ushtruna apo vesh aftësi? Jo, kjo është e lindu. A po? Po. Kjo është, unë gjithmonë kam thonë. Po lindu me fjallën më herët, që the, pse edi, kohë që janë këngëtarë, dhe thëtë janë vetëm në të branshin e këngëtarë. Po. Ndërsa edi është muzicent këngëtarë.
Kjo bën të thotë e bën kështu në shkollë manal, prandaj edhe nuk është rastisht pse ka udin në dorë se shpirti ja kërkon. E cili është primat shtirve instrumenta, apo udi, me tela? Udi është, kështu, udi faktikisht daton që 5.000 vjetë. Është instrument persian, po këte që kemi ne, unë edhe jeti, është sistem ma i vonshëm. Dhe të është sistem turk. Okay. është një më tërë, sepse ka udë me 12 tela, sistemi arabe dhe ka diri në 16 tela. Barbati, em një ti është barbat. Jo berbat, më së të malë, po është po, barbat. Mes me ditë mirë në bëhet barbat. O, qa është, shumë bukur. është një instrument, është një thonje shumë interesant për këtë instrument. Këshurë sa është i litë? Maje? Eu? Në është e ka bërë e gore, sa më ero? Oshtë i litë, oshtë i litë me mojtë, po i fështirë me jo. Me që dhe te... Jeti është i fështirë, edhe mi mojtë, edhe mi ro, jeti. A e martunë, Marjeti, se zisha më kujtu që ke fjellë. Po. Sa thmi, jeti, të bënë? Tre. A, bacër, prej mujtë ditë, po, fjellë. Të kjë liri. Okej, okay, hajde t'i shojmë dy artista, asë shëtë në me nabo, jeti, shtash, asë tretë? Na e vendosëm me jetin një kongë të bukur, është një kongë e vjetër. O djali i gemit. Okej. Okay. Gjë që është... Urna, profesor. Po, thash, gjë që është e natyrës së udit. Ne kemi gjithë kështu të pikë, okay. Shkon me këtë. Edhe me tregu që ky instrument është përdor shumë për para, do me thonë kohën e imerizës është përdor shumë. Udi, edhe një i thojnë gjëmbush, gjëmërsh tira. Gjëmbyshi. Po, profesori e dinë shumë mirë. Tash instrumentin zhdukje, mirë po në kohën e imerizës, do me thonë në rendat e muzikëve që në bo, o në përdor. E familja Edit, Agja Edit, Hajgjia, Hajdari, do thonë Hajgjia, Baba, Hajdari, Talipi, kretin kon, edhe Rëgjep Furra, kretin kon më rakhlit, najave dhe kanë bo muzikë me imeriza. Do më rëbush apë folio, o qashtu? Qashtu të është. Me rakia, Edit kur kena pas për vitori vjetë u ardhë, me rakia të veta, e me mish, e me sofrë më kretë, o shumë më rakli. Ta mon, a shikë shqithojnë. A ti ngojmë shta dy artista publiki do ashtë, është interesante. Hajde. Emocioni veçantë për mua sepse më të vërtetë
jep shpirt, jep knasi profa. A po çfarë shitsi e publiku? Po. A po çush shkri krejt? A po a art çka publiku dashur? A po artist? Faleminderit. Aste të duam shumë. Gjithashtu, unë e përshkoj. A përshkon atje, edhe çokolada ato api, hekim? Ok, që tash s'le unë rahatën ty me muzikë. Rëma, hongra kolora, ku morë, këtë sanë? Se pash me vla, ku hongra kolora, kë? Në shru vytin pak. Këtë që do që shtu lena, naturalja, tu i ndreqë, tu i bosë, kemi shka me fshena për shikusit. Jo, vla, që kjo është bukuria. Që kjo është bukuria, që e donë? Originaliteti kështu është. Që edhe këto që të merë rruja, ha, kullore, mikrofonin të akumar, që kjo është Edi Furra. Bravo, Edi! Edi! Pak histori muzikore, histori të këngëve i din, hullumton shumë. Po. Pse e hi ka shfellin këtë profesionin tonë. Bravo! Unë thashe dhe parës, 33 natë, vishkina në të folë, që shëtek a në të kënej. Pse e hi ka shfellin? Besim, me thonë, dhe me thonë, realiteti është ky, sepse edhe si fëmi unë normal që jëmë rritë me muzikën e mirë fjellë, shqipe gjitha treva, pa asë një dalim, po arsyja që jëmë konë interesun me the për që të mjë ditë për jardin apo gjënezën që shtojnë, ka qenë sepse më kanë bu përshtypi dhe tekstet edhe melodia në aso kohë, dhe me thonë me pas asë i thymje të ritmat të romani e dinë. Përshkajmë ka flasë pikrisht thymje ritmave, dhe me thonë mërëna kongës ki 5 tetat, ki 7 tetat, ki 9 tetat. Hajtë thonë... kanë zëmi qëto me gojë se kërë si ku marrë vesh ju në bytë të bispiku këta djemë 5 tetat, shka është? 5 tetat përshkajmë tash e mvarët... Ti e dalon jeti, me njëherë e dalon, apo? Po. Ti e dalon me njëherë ritmet e këto dure mëllë? Shumicën, po. Apo, a? Po. 7 tetat, për shemë, në abdi, 7 tetat, ose 9 tetat, ose 4-4-tat, abdi. E mëna, për shemë, një kongës, nuk ka qenë vishë njëtën, se për shemë, 7 tetë që është njëtën, tumë. A, të më në mërë, boj. A? Profa, a bo një mirë? Ose 9 tetat. Ose 5 plus 7 tetat, po. Ose 5 plus 7 tetat. Dhe me thonë kreqë 5 plus 7 tetat. Vot, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E dhe me thonë, ka kongë vjetër që i ka gjitha këtu, kur tash, për respekt për gjithë kompozitorë që bëjnë kongë bukra, po për shemëll, hanë një kongë, nuk e kom dëgju, ka shumë ko që nuk botë për shemëll në si formë. Qështë pas kanë ditë? Për para, po, e ta shpedim. Ose Larmenia, dhe me thonë, mërëna kongës, duri, molli, ato, ndërhyrët e, kjo ka qenë arsye dhe tekstet e bukura, edhe jëm fut, dhe me thonë, pak ma thellë, sa kum pas mënsi, sepse normal neve du të me në kuptu, kemi pas shumë okupime, kemi pas të okim 500 vjetë, Sërbin, 100 vjetë, dhe me thonë, jenë mënu me ishduk, këtë gjana, po sa kanë pas mënsi me ndimin e shumë, muzikologëve, për shembull profesor Barallati, në cilin e përshëndet shumë, edhe Krenar Doli, janë dy hulumtues që kësha kanë pas mundësi, jo veç kongëve të Gjakovës, të jemi të qartë, këtë trevave shqiptarë, për shembull Barallati, e din Ahengu Shkodran, i ka 7 me komë, 7 me komë i ka muzika. Shka me komë, gjithë shka dves. Kalëzala po desin, a i nëjmë të fjallë, po me komë, shka. Me kombi, po tash me kombi për shembull tash janë 7 me kombi ose 7 nota tash me kombet, nëse flasim për muzikën tonë, se ka dhe orienti, profa tash më përmjekjesh para profës, profa dinamia. Falë më burë, për këta tonë të janë më burë, falë ti. Që urno. Me bu me gabu ti këta ndërhyjit. Po, s'to dashtë me ndërhyjit. Po. Shkallë muzikore, për vatë asë ti me kombi, okej. Orienti, edhe orienti, për shembull, nuk është me sa dijune, do më thonë për shdo gabin profa më të rejtë. Ata se shem të dashtë në ty me të zonë ngusht, po, jo, absolut. Jemi të bua më abet, se përkom që jemi bua më abet me një këngëtar muzicien, që përthojnë djerë. Edhe orienti i ka me komët e ndryshme, do më thonë, nuk është nëse qëtë e përdojnë një shkallë arabe, nuk do më thonë që kretë më orienti është qaja. Unë e kumë një për shemëll, se përdu të mi drejtu profes gjithmonë, kumë një e në ud, unë si fmi më një, jëmë su më një për shemëll, nështë avesh muzikin arabe ose turki. Unë kumë një buda, për shemëll, profa, qësh me ud, që se kumë një kërkan. Adi do më thonë që të ndryshimi me kamët të ndryshme. E di një fjalia jo të jam ka përqy, kur ki thonë, le t'i knojnë ata dveta nga tonë atë kongë. Shka ki dasht me thonë me që t'fjali? Qëta kumë dasht me thonë?
se nëse flasim muzikën shqip, le ta bëjmë shqip. Nuk jam gjë kundër, unë ngoj muzikë greke, ngoj muzikë turke, ngoj muzikë botënore, italisht, sigurisht që po, po pasuru. Po, edhe i kënoj, po, po. Domethënë, po ta kënoj tamam për shembull turke ose tamam greke. Okej. Okay. Qofse don. Po kongë shqipe për shembull, këto kaçurrelen, kaçurrelen duhet më bësh shqip. Tallava kthën ti zot një herë? Jo. Kur? Jo valla. Pse? Kretin hi atë. Po, çashtu tash, po tallava nuk e kënoj sepse kam qef mi ulon njerëzve kompetent. Qam. Hajde vish pak. Turqisht. Veç pak. Se mam. Qa lype? Një akord të lype. Ma vi, ma vi, mas ma vi. Gjesteri po gjok ma vi. Vash bra komë jungi muzik. Ja saman më dush. Gje. Taman për qef. O, ja saman më dush. Me një ati bukuri. Me pika të nërgush. Unë i për të E qëna o mërë e që E gushën e si pëllum E mos më pirakim E se dhe bënë zullum E ti pje me karar Se dhe bënë zarar E mora dajrë Ma bëni ciu-ciu ju atjene për shpia. A, pi u përqenë që shtu mi ndërtu emision me këmuk shtu vla. Se është njëri që i di bashkë këtë kongë se është i zhytur në muzikë. I zhytur, i theluar, jo, i zhlyn. Se ata që jenë kompetent për ato kongë që na i kanë prish muziken do shqiptarë. Këshe. Mësë shope, vlatëkom. Ja, ja, absolut. Okej, okay. Edi plot herë shkon edhe në për koncerte humanitare. Po që po, po edhe në për familje që nuk i kanë kushtet, shkon pa parë. A po, rajta, po jo. Po. Për njerës, adhurus muzikës me fill shqipe, do më thonë, nuk gjitha ta që janë, ta marrin numrin tonë telefonit, që sësi ka mundësite, dënë me shpirt muzikin e mirë, edhe në dënë mu, mjë se vjenë. Nëse së vitë vjenë një emision në të kalëzën që si kënë shku. Nije, nije. E manë fjallën. Edi, veç pak, Në anketën na që e bojmë që na duhet për quiz, s'ka të bojke me muzikë, në anketën na bojmë një anketë kështu të në Besimdina dhe në Oxygen Show në Facebook, sot e kemi pytjen, a e mbajmë fjallën e dhënë, ne si popël, shka ta mërmen e aty, a e mbajmë fjallën e dhënë nga përvoja, o në shpejtësi kujto pak që shki kalu gjatë jetës, po jo, vëqë po jo. Nuk bën me na elaboru se na dëmë tonë në quiz atje. Po, po. Jemi e mbajmë fjallën, ti tha që njerëzit kur vinë, nëse dikush thot e kum thirë edin së më ka ardhë, si kum pas kushtet me të bohorë. Lirisht. Njerës që dojnë muzikin e mirë. Po, po, që dojnë muzikin e mirë, aty ta lava. Pa, hajde, hajde shkojmë pak, ku kem që tash në qarveni kem? Stash kem që kjo strove që knova ja, mora dojnë, po, mora dojnë, vesh një fjeqë, ose ka mësi se më prejkë shumë. Vesh për ty, arsyja pëse më prejkë është, unë e knova strofin original,
Se i në mësu mini, po unë e këtë original, thot e mora dajën dolan qëngi, e ta rizgocin qyqa për plesni. Dhe më thonë, e ngrata që nuk i ka pas kushtet, një farë bukuri e gjuzi e Tiranës, dhe më thonë, e ka marë dajën, u dalë me fitu, po, me fitu parë ose lekë, si thojnë ata, për me rritë fëmijën e vogël. Mm-hmm. Do më thonë, e mora dajën, dolan qëngi, ta rizgocin qyqa për pleqeni, e ujtë të trubët që binë tërkuzi, lumi tërkuzi, e si ka psu bukuria gjuzi. Kjo ka do më thonë të madhe, veç të doshta me spjegu pse... Hajde edhe një pytje bukur si të shtirë. Edhe shta, besoj që dush mi dite, kemë shkru, kemë konsultu me lëjmë. Keq Hyseni kush është? Shka që ke fjellë, more ke, more i keq, more keq, more budal, në Kongë. Po, besim. Keq Hyseni... Që edhin vjen... qita, komë t'i blenë 20 bukë me hongër mas emisionit. Ma më përse s'ko mongë që i mu e gjysë. E di shka, prejtje, ka dole. Sa kilo i ki bërë babë? Sa të dush, besim. A jo, s'mujte me matë më shtyja? Jo, më, kamion e ku bashty, e ka ku bashty kamion i herë, po e ka pas gubat e frujnë e burë, ti këtë që frujnë, me nëzi që esëshe. Mërë keq, mërë budal, që kuptim ka kjo? Pika të shkurta, besim du me të regu, keq Hyseni vjen prej trevave, prej fshatrave, diku Drenicës. Adë një tremi rallë. Njëri jo kuon, keq. E ka pas emnin. Keq, Hyseni mbi emnin. Okej. Okay. Edhe, dhe me thonë, natë ko, me sa unë e kom informacion edhe është shumë e sa, egzistenca për një familje ka qenë krypa, vaj edhe... Mili, në jo, siguri. Po jo, po krypa vaj ma shumë që ju ndesht për zjara, për lagë i tesha dhe këto. Gjakova, Prizreni, të i pas lidhe të afërta me Shkodës, o Botrektia, është njësë për fshatë vetin, me ardhë, me marrë kryp edhe vaj e në Prizren ose në Gjakovë. Që kjo keqi? Keqa, po. Prej kohet? Prej Drenicës. Prej Drenicës, okay. Po. Ku ardhë në Prizren nuk ka gjithë. Në Gjakovë në hyjët, si qujmë ne hyjët Gjakovës për Prizrenit në Karadë, që ju thojmë. Po. Po, aty është tesh me ushtrinë e Perandorisë së Osmanit asaj kohë. Edhe ata kanë lut, jo kanë lut, po kanë urdhënuar për me dërzu armë. Dërzu armë me një qytet. Çu kona e kohë nuk e di, okay. Kjo arsye. Po ky trim i madh nuk i ka dërzuar armë, edhe ka filluar luftë me to. Çasi luftë ka zhvilluar që në qytet është bërë madhe që ka bërë luftë keq Hyseni prej Drenicës, ka ardhur për luftë madhe. Edhe normal që diku e në hyrë e Gjakovës të në Karadët është vrase, o kone pa mundshme rezistenca ndaj për Andori Susmanës, o kone për Andori. Po. Edhe është vranë. Po tash populli edhe trimat e qytetit tonë, për i dhintës që u vra kjo i trim, ka që i madhë, kanë thonë, e marë kje që më rëbodalë. Po pse më ardë më vra dhe mek për vaj kur edhe për kryp, të konë që ju kishe bashkan gjitë qetave të asaj kohë dhe okay. Me luftu më. E du më thonë, teksti thëtë qështu, a? Po. Kjo është realitet. Edhe Radishev, fshatit ndohet... Radishev, fir. Po, të shumë e Galicis. Po, për që ati fshati, jo është edhe keq Hyseni. Qështë është, a mundësh vish pak me në knu, qëtë konga, adin? Po, unë e kom të marrë në prej qomilit vogël, e ka pas bo me Barush Doden e me shumë folklorista në atë kohë qomilit vogël. Ok, vish pak e dja, mundësh me në kujtu qëtë kong? Po. Hajde, hajde, e keqo Hyseni, o tje u Gjakova djallë, për zereni, o tje u Gjakova djallë, për zereni. Që kjo është, bravo Edi. Hajde, sa ke mikrofonin, hajde, që në paken Shqipnit mesme, mërë i komë shfarë dush. Shqipnit mesme. Kretë trevat inë gje, urna. Po tash Tiranës ma kënu, Shqipni mesme, që i thojnë kërthiza Shqipnis mesme, në Elbasani. Haj shka në Elbasan që aty ku ta kuat, vërju me ju gërën Shqipëris. O, muni aty, o, ke zarani, i ka po vjeno, asheri o me same, muzi, i ka po vjeno, asheri besa me muzika. O, si janë muzika, i ka po janë puri.
gjallë në doros po hi I ka brejnë se në ka vaja e gjallë në doros po hi ka Kelbasan qështë Hadë shkojnë pak pa posh, qështë është ajo e zura një bilbil, o bilbil me vese, ku ka di im natje Hadë dhe spilojmë ratë gjallit Shka dush ljupi Ah, po zura mi bilbil Oh, bilbil me vese more More bilbil, oh bilbil ku je Apo në parma O të pëngjere se more More bil bil O bil bil ku je Ke organizu, ke marrë përgjësinë dhe barën edhe bravo që ke arritë mi realizu koncertin pra 2 vjetë në ashtë 3 të mazlum me zinit, bravo, dorë për kasë unë e ty. Dhe ke marrë gjithë ato përgjëtsi se obligim së kini, se ki pas qefë se mazlum me zinit, thot edhi mazlum me zinit në kalon shumë. Shumë. O shumë e vërtet, besim... Falimderit që ma kujtove, është mazlëm i zini, kalon i bagasht madhë shumë mrapa vetit, cilin na gëzojmë edhe t'jemi të sinqerë një pjesë prej ati bagajë dhe përfitojmë. Që ashtu vla fëllë, sinqerë, se ma kënë shpirtit. Jo, është shumë e vërtet, sepse unë shkeni në darës ma në hengi familjare, aty ku i kërkojnë, do me thonë, ka shumë njëz që janë të etën për muzikët bukërt, mirë, pësa ka dhe gërbet qartë, cilët ku dojnë botë që në ndjekin unë nga zemri për shëndes. Edhe aty, do me thonë, thëtë kujtëma për ose kënoma një kongë mazlëm i zinit të së qëmilit vogën, kënoj normal që ajdati kënashin edhe na përfitojmë, do me thonë përfitojmë dhratat të ndryshme për këti edhe paguemi mirë. Edhe kjo ka qenë arsyja që më ka shti, do me thonë, t'jem jo iniciator, se fillim ishte falendoj familjen, që më kanë besu mu dhe orkesët punën. Po, liriket, apo? Po, liriket. Zbashko me Fatosin edhe me gjitha të artista, po, dëshira e me ka qenë që mos t'a bëjmë në koncertin e Mazlëm i Zinit vetën. Po. Ti këndoj, jo. Për dhe sa Shqiptaria ka artista të mdaj. Po, është i kështë Shqiptaris, po. A i ka qenë gjithë Shqiptaris edhe Shqiptaria ka artista të mdaj, besim. Bravo. Edhe pse mes mi ekzekutu si cilin nga një kongë të bukër, ka pas gjitha të trejvave. Dhe me thonë, Kosovë, Shqipëni, Macedoni, edhe në Preshevë, edhe të Preshevë së kemi pas. Bravo. Dhe me thonë, si cili ka kënu në ka një kongë, shumica për e të një kongëve kanë, jenë, dhe me thonë, një kongë për mirë, për herë të parë. Sepse aty është shpalosë edhe libri i Mazlëm i Zinit, që ka bo profesor Berar Alati. Edhe aty janë edhe 76 kongë tjera të cilat janë pa publikune, kanë autori cili ka qenë Mazlëm i Zinit. Që aty ka bo dhe Ilberi me qikat një kongë, me Agronin, apo? Që është kërëver për ma bugër. Është kërëver për ma bugër. Cila kongë ka qenë a edhi? Sa i ambëllë mui... Hadi dhe njësja? Ti më falë, ua vita me. Rina po, në dhe Saranda, dyja. Po, dyja të kanë qenë. Që shështë aja kongë, se përdu me zonë behone, kështë spidi e për minit të këmu, njësja. Sa i bukur mui mai, këngë të qelin i drame do filin, gjullësoj fusha të dramale, mirja të dhe kangë skilbi, Zoi fusha kodra male Mirja thove ka Gjes pil pili Kjo ka qenë kërve pra koncertit A përdo një mo? A prapa? Ka?
kadera te Me po më smirëshu, këta janë dy vjetë këllon pa da. Prënima, një njëri që, ose Lemia, së Lemia në të bërë në sapë, ose Lemia, i du njerëzit që kanë shpirt, me shpirt. Kush o shpirt madhë? Ka merë për këshurë, kush o shpirt madhë, të thëmë, nuk bën pa shpirt, nuk bët puna pa shpirt, edhe ti e me shpirt madhë, Ilber, Drenica. Jo, më në kondrat me lip, e, është... Ta shprejt, ta është bolla si kajtë emisionet. është emisioni im? Jo, mërë. është emisioni im? I 429 me radhë. Me radhë. Në kaftë emisioni ju të thuj, me radhë që unë shpitol me. A kom, i di, qërë baba em, baba tonë ka posë shokë. Po. Edhe o gjënë tonë, edhe kajtë. Edhe kanë mitë me letra të shtuneve, e kanë klu, e kanë boqinë. E kanë posë randin, që është e konga e Shqipnisë, të shto kam kujtohet e ka zarin kur t'jenë në mision. Jo, ja sa manë majdush, për e ku përdohet që dhëtë me vrat doja njipin, të din t'i kaj. Fryni, me vrat doja njipin. Jo, me vrat doja, nuk ka bo vaki. Po, sul që beku në këtë. Sul që beku, një qeto që është si në gjashme, që si e ka, kush ka ma koma ato? Njësë. Kujta më mërë Ilberën e kongë, unë kom shpirt. Qësit vjetra, dhe. Ska gele për pauzë, me të shojnë shiku se që kja është këtë naturale. Këtë naturale, po. Hajde, bojë gjoma njëtë, djetë që nëjë, nëjë, jore, nëjë. Kje që është bja kishës, për të të arbeni, nëjë, jore, a po, ha, u kry fila. Po, qëfar njerës. E. Kje që është bja O dhon të shpesh o lanë, por si pilori, e s'ke shpirti lalës. E s'ke shpirti lalës, e hajde, preqoni ka vajëse. Kënjaqa për shqip, oh! Matis pasa! Këto dy bejt e i knova se në tonë e dim, oh, syla roshe lanës që se vlet me... Po këto ashikat, kërë kanë bot dem thojnë kërë kanë pipak, që në kënjaqë me shëshni, do më thonë, mas i kanë këmu strofat qëto dy bejt e i kanë këmu jota në herë.
Në Tiranë për flasë, okay. Jo në Gjakovë, asë në Prishtinë, asë në për flasë për Tiranë. Dhe me thonë, ku kanë bo qef, se vda, për se vda së madhe. Kur u kry konga, ja kanë shtu dhe shtu. Osu një ezimi i lalë, vetat lyme boj. Mm-hmm, edhe dhamë shpesh bartë po Sibiluri. Sibiluri. Që kjo është arsye pse e kënova. Bubullin të shkam bi kavajës. O, bubullin të shkam bi kavajës, a se ju të shpia, hajte fukara, a se ju të gjishpia, hajte fukaras. Shkoni e merni, o huteneta, atë stavra se beju, ke shkoni kava. Ase tavra se beju, ke shkoni kava. Fal, se aty për shkak të shumë e kënojnë shkoni me në hutën e Dajës. Jo, hutën e Tatës është. Huta Tatës, po, huta Kushta. Po, jemi interesu këtu në Shqipni, në kam një dikush, edhe unë e falenderoj shumë nga zemra, një prej me aheng, tuk nu, shkoni me në hutën e Dajës, ta vërë, ku e krybo, tham, kënjaqe, tha, po jo hutën e Dajës, ta huta Tatës ka qenë, ta shfalenderoj shumë. Po, pra, hullim ta e di. Po. Për originalitet. Nije me shpirt. Ah, që nga shkrive son të krejtë mërbun. Falinde. Shka kila me fol, la me kongtar, pëse me fol, të konë që... Besim kjo rast... Apet, ha? Kjo rast nuk i pet jo gjithë kun. Apet, për lëp nja? Apet. Kujta ma mërbun që ato është e Shqipnis. Sa kam bjenë manë për momentin. Po, besim... Jo më unë të... Cilin? Të deshtam në hakikate, të shpovam i kjeshtë shtrej, të deshtam në hakikate, të shpovam i kjeshtë shtrej, mirë po paske me kjenë papat, e jam anoma punove patë e drej, mirë po paske. Mësër shah, ruje Shqip. Po. Fala, po të me full dishka se filmer të qetra. Ani jo, ti sa të dush, po kjo, edhe kjo kongë e Shqipnis mes me naknum Tiranën e Durësin e Kavajën. Kamermona të në thojnë ti, hish me s'fall. Ti me knu, kur na. Pak ma nëllë të kemi Beratin për shemën. Okej. Okay. Për flasim pak për Beratin. Beratin, në gjithë e dim që e merë një pjesë edhe Shqipnia mesme, po dhe pjesë a jugut. Dhe me thonë, është i vetëmi të redhë në Shqiptari që i mban dy lojët e muzikës, dy treva. Dhe me thonë, edhe polifonit, ato të jugë që i kënom, okay. Po edhe muzikën e Shqipnisë mesme. Që përshamë një kongë shumë më bukër, cila? Është të kënojmë nga popullore, po tërnë mendojnë që është Tiranë, sa si po është e Beratit, një gjemollë nëse ka mësikë. Që mora ka lane për e pjeta mane dhe nisa ta të vjet. Që mora ka lane për e pjeta mane
jam zemër u me gjananin aman e bu bu që qia se që nalë që Ako, edhe kemi na hnuve një konga atje, edhe kemi na më shku mas të aty, kemi na halzu ondra në thyr, në siguri, ki pas në e ondra thyr në edhe ti, kemi kërku fali dikuj, edhe është dhej që ta shi sinqerë se në gjatë dhe këto, edhe janë gjatë edhe komplet familjen. Kemi kërku dikuj fali ose mja fali dikuj gabimin, edhe mas të e kemi më hypë, jemi mundu që të bëti bu një tri pytje, një kemi zgjellë, pytjet shtira. A ki po fort? Mungjit. Ki mungjit vetëm, Jaran, se nuk hypi me ty. Edhe që shto edhe bashkë në është, naki, do më thonë, i spjegun pra afërsisht që i një muziken me roj, si instrumentat i ekzekutën të gjitha, e pom ata, a bënë edhe një vetëm hula. Lavdu qofë sperenia, veç derit, më s'kena të në ritëm, dola në prengjere, se pa lidhja jo. Lavdu qofë, moj perëndia, o i që të dhamke dhe bukuri jam. Këto dy verzione, besim janë, që ta bacaj smet e ka kënu qitë vërzjan, ma zlëm i zinje ka bo nëshe. O i që të dham këtë bukuri janë. Na të ditë, tash si e ditë, po, kjo i si fmi janë. Sponte reme sytemi. Shka? Mosh bukër? A mosh e bukër kjo rinia, ja ka njës pjuka për nostalgia ju valo, të rinjë një ju. Filipin e ta, s'ko shka ma bo burë, stafi Filip, se o prishin. Mosh e bukur kjo rinia, gjomat e mirë po ta seka. Mirë po jalë që vjen pleçnia, dhe ke borgje për mejla. Mirë po jalë që vjen pleçnia, gjemin dhe ke borgje. A
Ne ka më mënat publiku apet apet, bol, bësa. Ati shumë ka kujtu një kongë e bukur. Hajde, Shqipnisën koftë, mundë të bukon qarë që pëllupi, ko pa krejtë. Jo, së mundë, nuk është, po është bukur shtu. E pa bukur krejtë. O, moj felaze, moj mi ta. O, la, fill, e kom shqipti di kajt. E di. Nuk kom dëshim atë. Edhe një jarë është kontrole tash, basi bashkë, që ashtu pishpis kja shkon. Shka më botë i djallë tash, po shqip sonte u knaqa. Knaqa sonte. Gjo që bëhet me shpirt, s'ka nevoj as me fol, as po gjo shpirtin, na knasje, bab. Faleminderit, knasia ime. E, shani ma njës, i ka prosit 4 lop, ka me hungrë një i buk. Bobe, para gjellja 6 dele. Sup 4 bunara e këshin pru, shpi. Vista ka bunare, fap. Po që e në dy shëbëneti, bojlerin e vogël ato, zezin bojlerin e ma fupe, mush, që e rusë. Pullat e Edit, a di pse i vjedhin shaktat në përgasi, i vjedh Edit i bo pullat këtu. Po dhe, mungesa a banderave, kini pa, bandera që i vjedhin, Edit i bërë për mi glirë dhomët. A tov, këtë bojnë familja furra, tov, a di ku qërë mi pjek në trepq. Edhe, po e kam loqë marën e këta, edhe cigaren mushit për ditë me shka dhezë në ta. Ku që din? Me shka? Me? Ja, pa që faqë që briti. Kullë shetrën e marrin, puf!
Kulshedra jo vez, jeti, I love you. U du ta me të ngucë pak për shkak që mi i qetsu këtë punë në burë. Por jo, po, jo, për i masë ka kuptim se mu i mi bu 5 orë me ta. Po, është një gjonë. Jeti, a ki material bon për vitëj? Po. Sa dush, gjithë natën e lume. Ngo, dhe i shkojmë që atje, dhe i shkojmë që atje, ta shkime në këtë nuk kompë që milit vogël. Po. Dhe i shkojmë që atje, mu shamë të qiri përura i thamë, a bëdin, që pi që të ujtë, dhe i shkojmë me këllu dishka. Hajtë qame, qame riz dishka. Dhe i shkojmë që atje, hes ka dole. Beguin, beguin. Ne krojime laneshe, i laneshe dhe kreneshe, e te Qameria, të naroj gjithë Shqiptaria. E një është aftes la kështi me folë, këtë të klu. Zdi që të asmi që shë kishë bobo së vishë të klu, këtë kurna. Apo, edi, në zemër gjithë mund, për persona që e në bulevard të e ndrës të thyrë, të i për kongën e shumilit vogël me bendin tonë. Në shumë, në shumë. A i kina lodh bendin? Shumë. Të kallin. Kina shpirtin për thojnë kajtë bendin. Ndoko që sa kemi njësa, hala, si qefit. Këtë e kunze, këtë e kunze. I në shëndur, dendi mërgullia. Sinqerisht për tanë. Ngatash, tjo vjedi publik, që qaros një bëjuve. Edi, a ka mu si që tu në vesh për maknu, vish pak, o isha vetëm të i mendu? O isha vetëm e tu i mene du, drane do filia sa ka qenë, Mili bilat jam tu i kene du, edhe hana sa pode. Mili bilat jam tu i kene du, edhe hana sa pode. Artist, ma artist, artist. Për shkaj për të presë që atje, shka kene me në klunë që ta shumë ilit vogël? Të kam dasht dhe të dua. Të kam dasht dhe të dua. Ashtë karakteristika e të ndjerë. Edi furra dhe bendi oksigen. Ashtë karakteristik e që ilit vogël, sepse prej aty në kongve dhe bukra, ashtë ki që i ka bo, e ka dita dhe muzikin e letë e ka bo, mi përshamë si kjo që është një stil shumë i bukër. Është edhe mundësi për orkesën që këta dinë e vlerësojnë më mirë, po është mundësi mi të rëgu vetë në gjithë kush. Apo? E son të amunë të thonë e kush, a, së mëjtë me bomi ata. Yes. Me së më bëni atë të ciu ciu, të lavajji. Shkoni me kaj sintë, me qëmërë. Dhe të doa, unë ti moj vetëm ho. Të kam dasht dhe të doa, unë ti moj vetëm ho. Praktimi e larguar, dhe me dojë s'pon forë. Praktimi e larguar, dhe me dojë s'pon forë.
shohesh, atëherë më I do t'i jesh shumë vonë. Ti ndonjëherë kur do t'kujtohesh, atëherë më I do jesh shumë vonë. Se me dhe kur t'mlohesh, me madhë do t'kujtoj. Të kujtoj Ti asfak nuk bate Gjyra o për trupin ti Ti asfak nuk bate Gjyra o për trupin ti As njëhes me kënaqe Dhe shkushe Si ondër për do këtë pëqatje, si, e di kushe, a shenë e ondëra, se avë në veshë. Edi Furra. Ondërën, edhe, kërkim falin, Bob. Lëmë të goja. Falin dhe. Artist Lykin, moje mama. Sa të mundë. Era e qëtë, po, rojt aty. I love you. Falin dhe. Ma kujtoj muzikon të jetë kongën që e Lykin. Publikat janë vjedhe dhe I kokë, sa ta kena qëtu trepqin, ata të hujt për në borën lebuna. Trepqin, sa kena qëtu të nëzirim. Unë bashkë qifit, më abit. Fil, qështë të shkotë? Unë bashkë të qelë, fitë e muha betit, na erdhe ka fja për o me pi. Oh, buza me dri, dhe to prej si kiletit, fili gjoni, onë dorë më në gri. Fia flokit si pena korbit që s'peshohet me dërhem. Urna. O vluku I gotë, që si pene e korbit, që spesho e to në dërhem. O nat e dit, o po I lute me zotit, që të me vish në kolakun e te. Kena marë! Kismet! Edi Furra! E tashi. Shama që të kongën, vajmo I lule. Ka do më thonë kja kongë për ty, Edi?
që të kong edi e kënon shumë rral në përdarsma edhe sot mundet i ik pse edi po mes pse se kënon ose pse kënon rral kjo kong është shumë veçant për mua dhe familjen të emë falimderit Kjo kongo kon konga e shpirtit e të ndjerit babes tim, Hagjiot. Fa histori e ka? Histori e ka pas shumë për zemër, po nuk ishte jetë gjatë në këtë jetë që na jetojmë. Në moshën 49 vjeqarëve që ka ndru jetë, ku i kon pas fiks 2 vjetë e gjysë. Qa di që i kom bo 2 vjetë e gjysë. Edhe me të rëgunet familjes, nonës edhe vlazneve, që dikon i 10 minuta, ose i gjysore, para se me ndrujet, me shku nga kjo bot, e ka thirë vlaun e madhë Fatosin. Fatosin? Po, e ka fut në sobë edhe të rëgun nona, thot i ka qitë gjithë tjertë jashtë edhe ka shtimi akhnu. E ti sunet në na? Rall. Rall. Edhe, pas një strofit se konge, dytin, thot një ora, nuk e ka prit veç. Hajde dhe më në ho. Vaj më i luj o leqe, në qelo si vjet, e prit e bojoren, dhe jeri sa na tret, o djel me njës naj, Fajali shoh me jeshnet O, vjen e be hajari E, je nuk o na ja janget Përbe se di Andet. Mu kongë të mprekin shumë, okej. Bërën edhe mu me vajbër burë. Këkoj falë edhe publikës. Shëlla, naturale, pa shumë e këku falë e të. Naturale, t'ju atakoj t'i dej pare, sa të me në daldis. Këtë javën e këmë këtë muvet me veti që t'kon kërë mora vesh qëtë histori të... Pa shumë e vërtet, ato fjallë shka... Hëhë, hajde t'ashtë të ndrojën e temen, e djedi, t'ashtë të ndrojën e temen. Hajde, ama ondrën tonë, cila ka qenë ondrën femini, hajde pak, disponona. Disponë hoti, se da e nga super. Apo një mjetëmi. Pije bac, që donë që pretën t'a pi unë, t'i vishpon... Besim... Hajde, se cili ka e ondrë, thuna burë si që është. Jo, po, t'jemi sinqert, gjde i ka shumë ondra, që mëndon që jenë ondra, po një është të vërtet, dhe me thonë, vjen një ko që një jo pjeket me moshën edhe... Kur o mëra e ko që umi t'atu e prit? Vjen, kava, unis! E ka një andër. Une me thonë drejte në shumë sinqertë dhe vërtet që andra ime është që nuk kam pas mundësi që të vazhdoj fakultetin për solokendim. Të jam kështot e sinqertë. Kërë kom pas takimin e parë e në vitin 2007 në nëntorë në hotel Grand, nuk është reklam, po... Skoj, lidhe bërë falë keqë ka këndonë. Po, pi përmendin për më koni sinqertë. Okej. Me profesor Kasio Tushen, edhe une, normal, si gjitha artist që ka respekt profesorin, i afrona i në besa njofti me njëherë, edhe o, thamë pëlqenë ato incizime tuj, ato sofra, thash po, po, prof, thash kom dishka, tre, thash e për të bimani me ndim për i teje. Beton që shumë e vërtet. Edhe për thot, ka urnëm. Une kisha incizu në telefon me shok me grup liriket, E kisha përvu një kongë, jo në gjunë Shqipë, një kongë italiane, si në kanë këndu shumë artisat të ndaj, po veçan të kongë
për të madhen Luciano Pavarotti. Po. Solli mio. E kisha bo si provë dhe më interesoi që ça mundem ta vazhdoj. Nuk e kisha pretendimet ndoshta po, po veç mi ditë. Ai si e ndëgjoj. O, tha, veç më ka bo, tha. Gjithë qysh ta marë, tha, në Tiranë, tha, në fakultet arteve, në degjën e solokindimit, edhe mi përfundu akademin, edhe ti më bo profesionist me diplomë. Okej. Okay. Mi poni edhe, unë përmujsh një papritën edhe u gëzova shumë, me thonë drejten edhe fillë që po, po i thash pytja ime kënda i ti, thash prof, shka duna me bo më përgatit për masë, e tha, 3 vjeta dush milion muziken popullore, dhe me thonë, darës ma ta ajengit. Edhe, ajo është e pamundën për mu, sepse unë me familjen time veç ekzistojshin nga kjoj profesion, okay. Edhe nuk kishte asë një lej mundësie që gjesha një mënyrë tjetër, sepse na dy vlaznit dytë me muzikë, si tishte fatosi, për shkon bile fatosi, ti shkon dikun tjetër, po. Jo, ti shkon bile fatosi publik, vetë qitë bakshisha. Po. Edhe, okay, edhe më thonë, ishte shumë e pa mundën për mua, dhe unë me njerë reagova, thashe, ato nuk muj. Thashe, ishë më nuk mund, thashe, ti shabë do mu, thashe, o, prof, mja njësë me të spjegu, pse, thashe, është më abeti gjatë, thashe, po unë nuk ka mundësi, me thonë drejten, okay. Ajo është ondra mundër, edit, po. Paska qenë, po, mi njek, mi njek botën. Edhe sot da ditën, ku të takona me profesor Tushin, nuk më firë edit, po të nërë. Ashtë... Edi, hajde dhe një kërkim fali ose fali edhe kuj gabimin, prapë sinqertë, që shkem rami asonte? Nësë ashtë më rëmë pa emën, vish në të din në gjërë e naj, ose nësë, që shdo? Jo, në emën nuk kisha preferun me dhonë, për shkoqet të ndryshme, po i personi cilit unë e falë. E falë? Po. Okej. Okay. A e din shumë mirë, bësi që dhe na për cilë, po unë e pjo për mëte që e falë. Edhe pse s'kum mendu që do t'a falë saj, nuk mundu t'mi marrë me mandë që une e fali. Edhe pak Nimona, bravo, bravo! Vic, edhe pak se na shqiptarë, jena së cili i kena ka 2000 njerës që i kena iri, mas pak ti, edhe pak Nimona, ta din një isho, tak, se për tuk dame s'pa... Jo, përderi sa, thash, e dine që unë kur se fali, e bi fali, a e din që unë s'kum pas mi falë, po ku ta shef, a i kom i kuptu që unë është për to. Falë të koftë, baco. Falë i koftë. Edi Furra, Edi, faliminderit vlog. Sa për adet... Edhe për sinceritet dhe korekcini, se më lena dhe një fjallë, kur vjen personi ku takona, se nuk jeton në Kosovë, ku takona me ta, kam i bo fotografinë me ta dërgu me thonë, që kjo konë personi që e kumë falë. Për sinceritet. Qfar problemi patë me Obanën, ti? Edi, që atje më nuj një tri pytje. Për hirë të konstruktit që ka emisioni, struktura, bërthama, kukadinve tje substanca, u du të mi bu pak edhe atje tri hard talk, një dushmi zgjedhë një pytje të fështirë, se cila më ka marrë mende që është provokuse, të kumë përmend edhe pak emnat njerës dhe po ki edhe një dirë ka mundesh me dalë, që mi i ka të një me emna. Tri pytje janë? Një zgjedhë, e ki pa emisioni. Po, që shumë. A, për e, vaj, moj, e, luju, e... A për njësë është bëbë se s'muj me rëziku... A kini marë sofrën me vetë, si i kalzojnë e këti ma sa ne që shmallup ki mu këtë kom. A po, a? Kini po t'ullim ja rafsh në kalzojnë. Shpëjtojnë e shkjë, shtyje ma vore. A për njësë është atje nërë se t'put në mëjtë në ty. Që për i ki shkallët? A ka mund si muzika shumë ka dole se 2 ore i bërë. Mamë! Hajde, Edi, në gjithu në lëqët. Shkova ka stubat, ju këne ku s'ka kur gjohë. Mira, shumë bukër, ullu ka dole. Bravo. Më ndo kësë si antenën për porë ku ta nërshim televizionin. Livrit pak ma që shtu. Mira, që aty mës livrit. Këtëm ka Shqipnia. Mira, që arbeni atje për gjdo rast, mës përna bje.
Okej, kujdes, kujdes. Gjomen me se prek. Qashtu. Merë frymë të rikaterar. Gjemil, logarit e vetën që dush mu bo shtilë si nuk o ka i djetë. Tut na me vipe di. A ka mu si jaran që ti ki tri pytje? Kjoj këtë qatë që... Rrëve bishti ka mërmoni, si kranit se ti lezojnë ato zguzomi pa publiku. Qa ashtu që... A je mirë për të vej? Për mirë është sigur. Shumë mirë më jam po. Edhe na dhe ma mirë. Mirë, o. Urna. Po, a për do me hypë? Për vla. Hypë se... Jo, astriti se dhe jamon bara speshe në skenës. Se dhe astriti i rëmë. Qa ashtu? Që ta pruna astriti në tamon e ki... Edhe kjoj ka 200 sa kilë, po nuk kalzot, shtu s'ka qefë. Që po... Po hajt, po hajt, miro, miro. O, bre, një herë, ju shova. O, në zbona kur gjua, ma që... Kush boni? Boni, hëllësi bëjqi. S'kom fajë se qëre. Ato më standim ku ka thejet. Qërë vi qëtë gastare, që ma keni thuj. Prov. Edi, i ki tri pytje, pa. Mi dy tes. Mi në bruma. Mi në bruma. I keni një tre pytje këtu. Janë si shpici djekst. Po, bash. Urdhër no. I ki tre. Besim. Jo, jo, s'ja më në besimi, që ku ki besimi? Po, falë, prof. Astrid, fanderit. Prof. 3 për qef, kur njën nuk përgjith. S'ki qare 3 njën nuk përgjith. Po, tretën. Hajt, urdhër. Unë e veta. A je ti... Edhe provoko, ta shumë të shumërat. A je ti njërin nga pak këngëtarët më të mirë shqiptarë? Aha! Ha? Që kjo ku ka po se ta specat e kusht, vëgjel? Qa me bu, që shtosh në oksigen? Urdhë në! Prof. Besim jëmë. Besim. Këse e radhe pilojnë pak modestin anash, po po. Njërë ndër më atë mirë, pa po? Po. Që një të lava gjitë, mësë mboni ciju, ciju. Kani, a më rëndesh. Që vëllo, pasër, shqip, ftyrë bardhë, qytetarë, shlarë, torte, omërë. Ha? E shka kishe ma i miri? Pse? Paj, ati qysh, na shqyqy që e kishim programin dhe e tani edhe paka shumë e dëshmova, ndështë, ha? Qysh a fitho? Shërni që a fitho mirë? Jo që është i jemi, po për i me që ashtu është. A shkoj me? Pro, respektin ma ta. Kërkus të ndëruar, e, që kjo është oksigeni, pa plani këpu, pa ku gjodë, dhe la striti e bënë edhe ma mirë se une punën, e di po ashtu. Shqim pas pas.